kini kau vediat ju fjell mbrojtëve ka kozuhën zonë dhe atë rysë për balë portierit, por kise një mbrojtës e shqenzote gjuën dhe portieri e nërmika e ka pritë topin në to 15 minuta lori, është të kushtilur një ndeshin e një vivit e mesatarë të në stadiumin Besfide, që se si akoma nuk kanë rritur të shënojnë si funksionën dhe nësaktullet Kastrioti, që e ajerë sa lasar ajo me kërësunet me 7 e marindin, që jo dhe tepsin e i drejtojnë në zonës rëtsi, por topi ishte më shumë i larguar se sa qëtua dhe nuk arriti të këmba ti e shtrirë të ndesha dhe të shkojnë në rritë, por minute 20 gara Kastrioti, ku në që përgjitë shpejt pas 3 minute, shmanë të sebe të qiri ka gjithi të bukë në rritë zonës dhe ka pritur me vështërsi portieri Kukësian Elvis Koçi, pra tani është një sulmi shpejt i skuadrës Kukësiane, por ka dërgjë mbrojtësit ishte Viris të Caca, kapiteni i skuadrës e Kastrioti, ka shumër topin, por përsëri Kukësiane të ka marrë topin, por përsëri Kastrioti e ka marrë topin dhe kumë sulmojnë shpejt me futbolistin me numërin 16 Tepsi, Qitni Klaudio Tepsi, por Kukësiane kulmojnë përsëri, të cilit nga minuta e 15 e te e ka pritur në shumëse së samë e 15 minus të parë duke kërkuar drejtin të portës kumestare Euron e Legonin, pra gjithi kur kanë betur një më shumë se 64 minut e lorë kur stadion Beslidhja 0-0 në Lezhë. 10 metra nga qendra e portës është Imkel Alikaj me numër 10 i cili e ka vendosur topin tek vendi ku është lënë godike dënimin nga qystari kryesor, ka shuar në zonë për një krosimi i dobë të thosha dhe topi është arritur është në minutën e 16 prodhmi tani skuadra e Kukësit është hedhur e totalisht të thosha në sulme për të kërkuar golin e sigurisë, por edhe krutarët me sulmet dhe ku me sulmet e sajtë rrezikshme kanë arritur të afrojnë zonës rëtsis, por qësësi pa konkluduar si duhet, skuadra krutare ka bërë një ndërim prasë, larguar qaj dhe në bedin e tyrë ka hyrë Shkodrani, Stivi, Saba, ishë Gjallosi, ishë futbolisti të shuar Shkodrani, Kujtin Saba, tani përsëri skuadra e Kukësit, por ka në hyrë mjaft mirë, mjaft bukur, Fatmir Caca duke e larguar topin që për drejtorës në zonës 5 metrësit të portirit Tiranës Ijon Lika, tani përsëri skuadra e Kukësit, por përsëri krutarët të kanë në marrë topin me një mbrojtje të nxeshur duke të tur të hirë rëzikëse me kumësur në shpejta, por gjithësësi kur kam betur një vëshumë sa 9 minuta nëvej rëndati është 1-0 për skuadrën e Kukësit. Madje kërë edhe një kompet në 22 metra paksa diagonal me portën me kraun e gjatë të sulmit krutan të Kastriotit, gjyqtari Ditmar Jubica i cili për vendimin tim është duke marrë në mënyrë të shkëlqyer në takimin, kemi një cili ka ndëshkuar me një kanton të verdhë manukën e Kukësit, këtë jam për të lëhyrje, por më shumë për proteste kundrejt albinit kryesor, pra kur kanë mbetur